Ndruar shikues, përshëndetje, ju themi drejt për drejt nga edicioni informativ i orës 13 këtu në të 7. Në orët e para të mëngjesit të së dielës, policia e Kosovës u ballafaqua me një grup kriminal në banjë së Zveçanit. Si pasoi, rreshteri Afrim Bunjaku u vra e një zyrtar tjetër policor u plagos. Pas ballafaqimit me grupin terrorist, policia konfirmoi vrasjen e tre sulmuesve dhe arrestimin e disa prej tyre. Që nga mëngjesi sotëm, atje po qëndron gazetari ynë Genc Godanci, i cili do të na njoftojë nëse policia ende po vazhdon aksionin tek mënastiri ku ky grup kishte edhe bazën. Atëherë përshëndetje Genc, na tregot lutem trejat e fundit nga Zveçani. Përshëndetje të uta për ju dhe gjithë shikuesit e televizionit të 7. Ne jemi këtu afër udhkryqit që të qënë tek manastiri Bojnësës këtu në Zveçan, ku policia Kosovës edhe sot prapo e vazhdon operacionin cili nisi dje, e që rezultoj me vrasin në 3 terroristëve sërbë dhe 6 arrestuarve, po 2 me uniforma dhe armatim ushtarak, ndërsa 4 të tjerë me radiolidhje. Ndërkat, sot policia Kosovës në aksionin në tyre, si pas prokurorit të prokurorisë speciale të Republikës e Kosovës, Naima Bazi, janë duke lokalizuar disa shtëpi dhe automjete këtu në fshatin Banjës të Zveçarit, në të cilat dyshohet se ka armatim dhe si pas ti punohet pra që të identifikohen personat e tjerë të dyshuar lidhur me këtë rast. Pra, gjaditës e sotme, pra nuk i personat që ishën dje në benda manastirës e Bojnës këtu në Zveçan, disa nga ta uvran, disa u arrestuan dhe të tjeret, si pas informatave zyrtarët e policisë e Kosovës, janë arrestuar dhe popunohet për identifikimin e tyre, teksa ende nuk dhjetë se të njëjtë ta gjindën në teritorin e Republikës e Kosovës, apo jo. Ne jemi duke qëndruar këtu që nga orët e heshme të mëngjesit të udhë dhe kemi par shumë lëvizjet e njësive speciale të policisë e Kosovës të kësa po patrolojnë situatën. Pak më herët pra ishen edhe 10 makinat këforit të cilët vazhdimisht po qarkullojnë këndejt e këforit angles, të këforit sloven e të tjera. Pra, disa minuta më herët pa me dhe një helikopter të këforit të cilët po patrolojnë pra këtu në Zveçan, në fshatin Bojnës të Zveçanit dhe po e monitorojnë situatën. Pak më herët pra nga pikërisht nga fshati Bojnës, nga manastirë të qanit cilët gjende 2.7 km nga kë udhkryq këtu. Kemi parë edhe disa veturat të Macedonisë së Veriut, të cilat janë larguar, ku si pas Ministrit të Punëve të Jashme të Macedonisë së Veriut, Bojar Osmani, a ka konfirmuar se shtetasit Macedonas ishin pra në një hotel afër manastirit të Bojnës dhe janë shoqëruar nga policia Kosovës në mënyrë të sigurt në Macedoninë e Veriut. Pra si pas burimeve të televizionit të 7, ata ishin disa pelegrin që janë pra në kishën ortodokse këtu në fshatin Bojnësk të Zveçanit. Policia Kosovës ka njëftuar se pas një orë gjysmë, në fakt në orën 2:30 këtu në kampin e njësive speciale Enver Zymberi në Mitrovic, do të prezentohen arsenal armësh të llojeve dhe kalibrave të ndryshëm, uniforma dhe pajisje logjistike të cilat janë konfiskuar dje gjatë aksionit të policisë së Kosovës në manastirin e Zveçanit, në manastirin e Bojnës këtu në Zveçan, ku janë gjetur pra armatim që kapin, si pas ekspertëve, pra që kapin shifra miliona eurosh. Pra janë gjetur zollë, janë gjetur granata, janë gjetur armë të ndryshme, janë gjetur 6 makina, sot, si pas prokurorit special Naima Bazi, ai ka konfirmuar se është gjetur edhe një makinë e mbushur me armatim dhe tani posa ta përfundojmë këtë ide drejtë do të shkojmë të shikojmë se çka do të prezantojë policia e Kosovës në konferencën e thirrur për media në orën 2:30 këtu në kampin e njësive speciale Enver Zymberi në Mitrovic. Të uta nëse keni ndonjë pyetje? Atëherë Genc, faleminderit ty shumë për këtë raportim të drejtpërdrejtë në studio, ndërkaq e hëna 25 shtatorit është shpallur ditëzie shtetërore nga presidenti Osmani. Kjo është bërë për të nderuar policinë e Kosovës që u vra dje në krye të detyrës në fshatin Banjës të Zveçanit. Presidentja e Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, në mbështetje të Kushtetutës së Kosovës, ka marrë vendim që dita e hënë, 25 shtator 2023, të shpallet ditë zi shtetërore në nderim të policit Afrim Bunjaku i vrarë në veri të vendit. Zia shtetërore do të jetë gjatë ditës së hënë, ndërkaq protokolli i shtetit ngarkohet që të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme për zbatimin e këtij vendimi, thuhet në njoftimin e djeshëm të presidencës.
Me që vendi të hanën e shpalli ditë zije në ndërim të veprës policit të rënë në veri, mbledhja kryesisë të kuvendit të Kosovës e paraparte mbahej sot është anulluar. Njoftimi është bërë nga kuvendi Kosovës në faqen zyrtare në Facebook. Me kërkesën e kryetarit të kuvendit, Glauko Njufte, mbledhja kryesisë e paraparte për sot anullohet, si pas vendimit të presidentës Vjosa Osmani Sadriu për shpalljen e zisë shtetërore në Republikën e Kosovës ditën e hënë, më datën 25.09.2023. Thuhet në njoftim. Mbrëm, fshati Sama Dreq i Vushtris ka njoftuar se polici vrar dje në veri afrim Bunjaku. Do të varroset sot në orën 16 në varezat e fshatit Sama Dreq. Nesër nga ora 16 bëhet varrimi policit të rënë në detyr, heroit afrim Bunjaku. I njoftojmë të gjithë bashkëvendasit dhe gjithë popullin e Kosovës se nesër ditë hën nga ora 16 në varrezat e fshatit Sama Dreq me nderime shtetërore do të bëhet varrimi i policit të rënë në detyr bashkëvendasi ynë heroi Afrim Bunjaku, thuhet në njoftim. Përveç Bunjakut, dje në veri është plagosur edhe një polic ndërsa dy janë lënduar. Ky sulm është dënuar nga bashkësia ndërkombëtare. Atëherë momentalisht në amfiteatrin e bibliotekës qendrore të UPS po mbahet mbledhje komemorative, aty po marrin pjesë familja Bunjaku dhe personalitete më të larta vendore dhe ndërkombëtare, si dhe epror e zyrtar policor, ka njoftuar policia e Kosovës përmes një komunikate për media. Në patronatin e ministrit të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe drejtorit të përgjithshëm të policisë së Republikës së Kosovës, me rastin e rënjes heroike në kryerje të detyrës në veri të Republikës së Kosovës, të rreshter Afrim Bunjakut, organizohet mbledhje komemorative, thuhet në njoftimin e policisë së Kosovës. Tani tutje ju lojmë me disa sekonda për disa qase, meqense tashmë siç duket është duke u deklaruar për media vajza e të ndjerit të rreshterit Afrim Bunjaku. Mundin dhe punin që ke bashkë dhe herë për këtë vend, të premtoj babi që dhe të jemi gjithë kënë nërë me ty, dhe të të ndjekim gjithë mua në rrugën të mërë. Me madhë dhe me dhimje, të të përkujtuar gjithë mua herojim, babajim. Ndje. Falenderoj vajzën e herojt të Kosovës, kolegët tonë. Të punosh në policinë e Kosovës bësh pjesën e familje të madhe, me të cilën ndajmë një pjesë të madhe të jetës sonë. Ndaj për një fjalë rasti, dua që të ftoj kolegun Avni Behrami. Shëndetë për ju të kajë shëndetë, për në vecë ati familja e kolegët të në kafirë. E kom bakështirë të rëfej për kolegën të në kafirë, për të cilën për shumë vite kemi për mështë të bashkë. Për në veshme për stacionë në Vështresë, e si fundin bashkarishtë, kemi shkuar të shëndetë edhe pjesës jetër kërë në bëllin të Kosovës. Në tonë kemi shkuar të punojmë, në mënyrë që të atëmëtojmë, lizim, pirkë, pikë, i me një qysh e kërtanë të dhe përqë. Kemi shkuar në vetëma një primatë, në besim të fortë, që një ditë, atëherë ndoqëm ca fjalime emocionuese në mbledhjen komemorative të organizuar për nder të rreshterit të vrarë gjatë aksionit të djeshëm në veri Afrim Bunjakut, se ndërgaq përveç ti, ditën e djeshme pas sulmit në veri mbeti plagosur edhe polici Alban Rashiti. A i ishte duke u trajtuar në QKUK dhe tashmë është liruar për në shtëpi. Këtë lajmë ka konfirmuar për Gazetën Ekspres, drejtori klinikës kirurgjisë torakale në Zmi Kolgeci. Mirësht, e kemi liruar më herët, ka thënë ai. Dje në banjë të Zveçanit, nga një sulm, është vrarë rreshteri Afrim Bunjaku, ndërsa janë lënduar edhe dy të tjerë. Për këtë rast, janë 6 persona të ndaluar për 48 orë, derisa sulmin e kanë dënuar edhe bashkësia ndërkombëtare.
Klerik fetar serb janë parë sot në orët e mëngjesit për stacionit policor qendra në Prishtinë, sipas drejtorit për departamentin për migrim dhe të huaj, Kushtrim Halitit, kanë shkuar për të kërkuar leje qëndrim dhe jo për të intervistuar nga policia. Sot kanë pas të dorëzojnë aplikacionin në 8:30 për riaplikim, që vazhdohet leja qëndrimit, ka thënë Haliti. Sipas tij, klerikët janë nga manastiret e ndryshme të Kosovës. Ndryshe për klerikët fetar serb, u raportuar nëpër media se kanë shkuar për stacionin policor për të intervistuar lidhur me zhvillimet e fundit në veri. Është thënë se ata do të intervistohen nga policia e Kosovës mbi sulmet e djeshme në Zveçan, ku gjatë sulmeve në drejtim të zyrtarëve policor, ata gjendeshin në manastirin e Banskës. Emisari i posaçëm i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Vlajçak ka njoftuar se gjatë ditëve në vijim do të punojnë në gjetjen e një rrugë përpara. Vlajçaku e ka quajtur akt frikacak sulmin e së dielës në veri të Kosovës, ku si pasoi mbeti i vrarë një zyrtar policor dhe dy të tjerë janë nduar. Akti i tillë frikacak i dhunës është thellësisht shqetësues dhe është në kundërshtim me vetëparimet e paqes dhe bashkëpunimit. Zemra ime është për viktimat, familjet, miqtë dhe kolegët e tyre. Ky sulm i tmerrshëm thekson më tej domosdoshmërinë e diplomacisë dhe dialogut parandalues, nënvizuar gjatë javës së kaluar, kur mora pjesë në javën e nivelit të lartë të asamblesë së përgjithshme të OKB-s në New York. Në marginat e OKB-s fola me drejtues dhe kolegë të shumtë nga e gjithë bota. Në një mënyrë apo tjetër, të gjithë theksuam rëndësinë e dialogut dhe bashkëpunimit, ka shkruar ai në Facebook. Në ditët në vijim do të fokusohem plotësisht në gjetjen e një rruge përpara, ka shtuar Lajçaku. Ndërkaq me një emisar tjetër, ato gjerman, u takua sot kryeministri i vendit Albin Kurti. Pas përfundimit të këtij takimi, emisari gjerman është deklaruar për media. Sulmin e djeshëm ndaj policisë Sarrazin e ka quajtur kriminal dhe terrorist. Ai ka shprehur ngushëllim me familjes së policisë të vrarë dhe gjithë Kosovës. Për mua është e rëndësishme që të jem sot në Prishtinë, në Kosovë, dje ka qenë një situatë e tmerrshme. Ne dënojmë ashpër për këtë sulm kriminal dhe terrorist ndaj policisë së Kosovës dhe jemi këtu që të shprehim gushëllimet dhe solidaritetin për familjen e policisë të vrarë dhe gjithë Kosovën. Në këtë situatë qëndrojmë krajush, ka thënë Sarrazin. Ndëruar shikues të televizionit qytat, kjo ishte një përmbledhje zhvillimeve kryesore të deri tanish, me një edicion më të gjerë me informacione më detajuara. Do të mund të ndiqni nga ora 15 drejt për drejt në të 7. Qëndroni me ne.